Ja, djathi. Na, shifi. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Po. Qa të thash? A i thash? Po. Që këto se llogarita fare e kitë kucën e vogël. Po. O, kjo është... Ta kam thonë. Po. E mame? Ma ka pas thonë edhe muza për të. Ta kam thonë. është një farë... Ku t'i vejmë këto tashti, prit se këto me ullinj nuk po i lejmë këtu t'i mbledhim vetë. Edhe ata që kanë orë mi thonë atina, rri me muzën e kanë po që u idhnu dy ditë. Se këta e fryshin, vamb, Patjetër, u manipulua, po, po, ato, këtu e mjeshtret Se muza për i me kur e dënë dikon, e dënë dikon. Po, po, ke shumë drejt. Edhe tani si kanë thonë ata, rri me muzën anej knej, po. pap, i duli prap peshku i lirit. Po. Eh, mirë o mirë, ujku qimen e ndërron, por zakonin s'e harron, e kemi shprehjen e këtu. S'pi di unë e këta.